ka dalë nga shpia në 10 darkës, në 14 gusht. E 14 gushtit, ka qenë verë. 2020, ka qenë natë. Ka në natë flenë dhe kjo zgju, ka dalë, se ka pasi njeri vetë me mamin në rrinin ato. Ne të nesmit, në bas 2-3 ditër që kemi zbulu se ka dalë 90 darkës, e dinim se ka dalë në gjest, 98. Si e zbuluat, që ishte dalë në orët e vona të mbrëmjes? Po, nga një kamër e palatit, se kamërat tjera, me zikim, nuk o se ka ardhë njeri të a policia, për të bërë verifikim vetë, po. Në përmjet kamrave të sigurisë të palatit të zonës ku jeton baba juaj, në qytetin e Kavajës, më zgaboj, ku jeton? Në Golem. Ju keni verifikuar momenti që babaj ka dalë nga shtëpia. Po, e pamë që kishtë dalë në 90 darkës, me 14 gusht. Me 14 gusht, ndërkohë që nëna ka qenë në gjumë. Po, rrugën që ka marë, e keni kuptuar nga kamrat? Bregu detit, pedonales. Pedonales, bregu të detit. Nuk kemi pa kamrat, deri aty në pedonale. E dim që mund të kese dalë, po. Pas majtas as djathas, ose mund të kese dalë në breg det, përderi sa s'ka në pa kamrat, as këthej, as këthej. As majtas, as djathas. Mund të kese shku dhe në breg det, ose mund s'ka dalë si për në autostradë në rrugë. Që shko për Kavaj autostradë, ose për Durrës. Për Durrës, për Kavaj ose për Durrës, që mund të dyshojë që me një makinë të rastit mund të ketë lëvizur, të ketë dalë nga i qyteti i ti dhe të ketë jetë larguar në i qytet tjetër, qëfar nuk mund të ndodhi. Por, ju ne keni vënë në dispozicion dhe ato kamrat e siguris, vetëm ato dyja kemi pa dhe ne, tjerat nuk ose ne i kanë vëndës. Këtu janë gjurëmët e fundit e babajt, babajt qalon kurecën? Pak fare, vetëm dorën e djathë e mbanë të mbledhur. Dorën e djathë e mbanë të mbledhur, se këtu janë detaje. Nuk e lëvisë shumë. Nuk e lëvisë shumë dorën e djathë, dhe ndërko qalon, duket nga ecja. Pak fare, po. Dhe këtu janë dhe rrubat që ka veshur, momenti që larguar. A ditë që ka dalë, po. Ka qënë verë dhe normalisht, ka qënë me pandalona të shkurtra. Duke në qelësat, ka e me në Sara dhe Rejtë, mive. Nëse i ka parë njëri, pësma. Nëse i ka parë njëri. Ndërko, ma përshkëruaj, ka pasu kapele. Po, është i mbushur, si duke të aty. Po, kapele, ka veshur një këmishë të bardhë, shapka dhe pandalona të shkurtra. Po. Dua ta mbyll me një mesazh. Ju lutëm gjithve, kush e ka pa, se mund të shikoj. T'ju bëjë thirje juve, televizionit, ose policis. Në ndimoj sa dhe pak një gjashmëri që mund të shikojnë ato. Të lidhen me njerë, pasaj ju jemi ne apo ju si familjar për të shkuar në vënde për të bërë verifikimet. Ju lutëm, sepse është edhe i smurë, pa i lache, pa kujdes, se di që ka në këto gjashmëri. Të falenderoj, dhe ta premtoj që do bëjmë të pamundron që të gjithë këta të humbur për moshën e tretë, nërko është Gjilda, urojt mi api lajme të mira, po Gjilda? Sa po kam bërritur një informacion në lidhje me Flamura Bazin dhe në linjë ke një dëshmitar që dyshon se e ka parë më datë 15 janar po në Durrës. 15 janar po në qytetin e Durrësi dhe përshëndetje zotri. Përshëndetje. Vetëm do t'a ulër zërin e televizori dhe më dëgjoj vetëm në përmjet telefoni që mos të ulasim ko televizive. Atëre të falenderoj që na ndjek, më tërgo të lutem, ku dhe qëfar vëndi e keni parë këtë të moshuar? Me datën 15 janar. 15 janar, po? Kam pas një planifikim për rezonans magnetike në Durrës, në Spitalin Rajonal Durrësit. Tek Spitali Rajonal i Durrësit, po? Po. Më bërë një përshtypi i person, më nxha me personin që kini janë në quajëm në fotografi. Po? Ishi shtrim koridorë rrëth 5-6 metra lërgë dërës kërësore si u fuqëm ne me bërë gëzëminimin. Po? Ishte i pa rrujt, i pa la, i shtru me një kartona se që kishtë në ndaj, i mullum i bëdanit vjetër. Po? Të lojsh në të informer të njerëzit të dy nuk ju... Kërkote, edhe mu i kërkote në fakt me gjithë zani herë, do i pagurë ujë. E kuptoj, ndërko kjo person që ju e patë, për afërsisht qëfar moshe kishte? Afërsisht me gjanë me personin, gje kam të më gjanë me personin. Ndërko, ju kër u larguat e latë po aty, apo e mori stafi mjekësor? Unë e kam gjanë prapë, ku kam shku për të marë përgjigjën në gjithë janë. Nësë ka përfunduar në spital. Kemi qenë, po jo këto kote. Dhe spitali Rajonali Durrësit, kemi qenë. Ka qenë në koridor, jo i shtru. Në koridor, në koridor në spitalit. Në 15 janë. Dalon dhe të ishte i pa majtë dhe i pa shëbyrë.
E kuptoj, ndërkohë që ka marrë ndihmën, besoj, ndihmën e bluzave të bardha. Nuk e ka lëviz kush ata për atë samtin. Si e lanë aty në koridorin e spitalit? Sa i rritë si gjë tip qetësie për gjumë. Në datën 15 janar, në spitalin rajonar të qytetit të Durrësit. Kam shkuar me 22 për të marrë përgjigje, nuk e kam parë. E kuptoj, flist. Keni komunikuar diçka me këtë të moshuar që e pat në korridor? Jo, jo, hiç fare. Vetëm se më ka bërë përshtypje dhe i ngjashëm me personin. Po, persona të tjerë komunikuan apo vetëm thjesht çdo kalimtar që kalonte në atë korridor të atij spitali e shikonte ashtu në atë gjendje dhe askush nuk reagonte? E shikonte dhe kaloheshin gjithë me indiferentizëm pasi lloj. Dhe kjo është e tmerrshme. Nuk reagojnë. A kishte gjatë aty, nuk e di. Të falenderoj për këtë informacion që na përcolle. Po, dhe këtë pas një javë si mora përgjigjen. Personi nuk e pash më atë. Se masi javë u jep të përgjigje këtu ke rezonante. Të falenderoj zotri, të falenderoj. Atëre, të falenderoj për informacionin. Blerina duhet bërë një verifikim te Spitali Rajonal i Qytetit të Durrësit, se mund të ketë përfunduar dhe në spital. Dhe ndërkohë që nuk mund të jetë identifikuar. Ju tha që ai nuk flet dot, ndoshta gjendja është rënduar, nuk e dim.